të cilët do t'i bashkohen protestet e opozitës. E qarë, ndërkohë, në duhet të ndërprese, Inelda është ministri, në fakt, i brendshëm Fatmir Xhafaj, teksa po lëviz në këmbë në pedonalen, pra në ministrinë e brendshme, shohim, ka patur edhe një përpjekje nga gazetarët për të patur një prononcim nga zoti Xhafaj. Kujtojmë që një ditë më parë ka patur edhe një prononcim nga Ministria e Brendshme, ku u garantua se policia do të bëjë të mundur mbarvajtjen e protestës, por i është